Bashkimi Evropian është shumë i kënaqur me reformat e bëra në Shqipëri dhe nëse vijohet kështu, muajt e ardhshëm do të çelën negociatat. Kjo është deklarata e Jean-Claude Juncker, që kënaqi edhe kryeministrin Rama. Lavdërojmë përpjekjet e kryeministrit për të luftuar korrupsionin në mënyrën më të mirë të mundshme dhe është bërë një progres domethënës në këtë drejtim. Në qoftë se bëhet progres i mëtejshëm, synoj që të propozoj Këshillit të Ministrave të Vendeve Anëtare hapjen e procesit negociatave. Është krenari që erdha sot në Bruksel me rezultate të prekshme të konfirmuara nga të gjitha ju. Më herët Rama u takua edhe me Frederika Mogherini në kuadër të vizitës zyrtare në Bruksel. Shqipëria ka bërë një punë të jashtëzakonshme veçanërisht në reformën në drejtësi, luftën kundër drogës dhe korrupsionit, një punë që ne e mbështesim me që duhet të vazhdojë përpara. Këto hapa mund të shndërronin një opsion të vërtet në fillim të vitit të ardhshëm. Edhe presidenti i Parlamentit Evropian Antonio Tajani dha konsideratën e tij për hapat e bërë nga Shqipëria. Në pranverë do të kemi një vizitë zyrtare në Shqipëri, shoqëruar me një delegacion edhe sipërmarrësisht evropian në mënyrë që të bëjmë të sigurt që ky raport i privilegjuar me një vend që sipas gjykimit tim duhet të hyjë vitet që vijnë. Për ne është e rëndësishme që jemi këtu për të folur me fakte e me rezultatet e betejës sonë për të arritur më së fundi të çelim këtë port negociatash me Evropën. Me të gjitha fjalët e mira që zyrtarët evropian folën për vendin tonë, viti i ardhshëm duke të jetë tejet pozitiv sa i takon çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian.